Qytetar, familjar, miq dhe kolegë të Bardhyl Bekteshit, punonjës i ish RTP-s dhe RTK-s, i ndarë nga jeta, i dhanë nderimet e fundit në vendlinjen e tij në Podujevë. Me profesionalizmin dhe devotshmërinë, Bardhyl Bekteshi i kontribuoi kauzës kombëtare dhe shtetërore dhe ishte i pashembullt, tha drejtori i përgjithshëm i RTK-s Shkumbin Ahmet Xhekaj. Për gjithë ne kjo është një ndarje parakoshme nga jeta për një profesionist të vërtet, i cili me vitet e tëra ka kontribuar për RTK-n, por jo vetëm, edhe për Radio Televizionin Prishtinës. Dhe ndarja është edhe më rëndë për faktin se kemi të bëjmë me një profesionist i cili ka qenë i jashtëzakonshëm në punën që ka bërë, ka lënë gjurmë të pashlyeshme. Me krimtari të pashoqe artistike dhe vizion të qartë ishte i pashembull, thot kolegu Mon Beqiri, i cili kujton momente për mbamendje. Iku një prej njerëzve të cilët do t'i mungojnë filmit, do t'i mungojnë montazhit, do t'i mungojnë televizionit, por mbi të gjitha ishte njerëzor, ishte i dashtun dhe i hareshëm dhe do t'a kujtojmë të tillë për jetë motë. Falë për kushtimit për të shpërfaqë sfidat e popullit shqiptar për mes krimtarisë artistike televizive, Bardhyli është i gjithë neve, thonë familjarët. Për neve familjarëve sot është një ditë pikëllimi, por jo vetëm për neve, por për gjithë ata bashkëveprimtarë të Bardhylit. I ka kaluar kornizat e familjes Bardhyli, Bardhyli takon këtë popullit, shpirti dritë i bëft dhe jemi të bindur që nga qielli na vështron. Vepra dhe kolegialiteti i Bardhyl Bekteshit do të mbetet e pashlyer jo vetëm për familjen dhe punonjësit në mediumin publik RTK, por edhe për gjithë ata që e njohën gjithandej në vend dhe mërgatë.